Fshati Dardh në Korçë është kthyer në rrugën e kalimit të refugjatëve sirian, të cilët hynin në Shqipëri. Ndërkohë që kufiri është mbyllur dhe emigrantët shqiptar nuk lejohet të hynë në vendin tonë për të penguar për hapjen e koronavirusit, refugjatët sirian kalojnë pas një kontroll kufirin e gjelbër. Ata vinë këtu në Dardh, takojnë banorët e zonës që u kërkojnë ushqime, më pas zbresin në Bobostic, aty ku vjen në kontakt me trafikant shqiptar për t'u siguruar udhëtimin drejt Shkodrës për të kaluar më tej në Malin e Zi. Na vjen keq, thua se ti duaç, neve i japim edhe ujë, edhe bukë. Edhe nuk kursejmë se do t'u japim të bukë. Edhe 5 lekë si kur t'u japim, japim. Sa kalone, ne shikonim neve që kalone. Ka erdhur edhe policia, i ka ndihmuar, i ka marrë në makina, e ka shpena ne. Ka kaluar këtu, me që kishim mundësi i ndihmonim, do dojmë bukë, do dojmë ujë. Nuk ishte që transport, dhe kufirin kalonin malit. Ashtu si Vërniku, edhe shumë fshatrat të tjerë të Devollit ishin të para që u shkelën nga këta klandestin, të cilët më vonë e devijuan rrugëtimin e tyre drejt Dardhës. Stacioni Pyjor është një prej ndërtesave të braktisura që u ka shërbyer atyre si streh, ndërsa brenda ti gjenden ende gjurmët e kalimit të këtyre emigrantëve. Në këtë ndërtesë që thuaj se është e shkatruar, pa dyer e dritare, mund të shihen qartë në një prej dhomave gjurmët e klandestinve të cilët kanë fjetur këtu apo janë ngrohur, ndërkohë që në muret e kësaj ndërtese shihen data të shënuara, por edhe shkrime me alfabetin arab të cilat e kemi të vështirë të deshifrojmë. Mes datave që bien në sy janë ato që mbajnë vitin 2020, pikërisht këtu është një prej tyre, është data 18 shkurt 2020 me diçka të shkruar për bri, por edhe në muret të tjera mund të dallohen emra apo mesazhe të tjera të cilat nuk mund t'i kuptojmë.